shohim nëse kemi gati lidhje në parë, mësafirin e parë, që është kësajrave virtual. E kemi, po është një është një Superman. A je farë Supermani, Fatmir? Kryim të gjitha shërbime të Supermanit pas flukurim. Fatmir, mirë mbrëma dhe faleminderit që ke gjetë ko pakës sonte për neve, sepse dim që je shumë i angazhum në gjirimet e një filmi që është shumë i veçantë. Është i veçantë, e para jam të utrit që 15 minuta dhe u mërdhiva, unë e di që e kemi një vetë nga tje. E qka me të bo që e ti internetin e dopt? Këtu në 2000 diska metra në alëci është këto, po jo i ramë tje, në gjuna një parqoshit vogël që to afer modemit edhe besoj që do tjetë në regullë krejtë. Po besojmë edhe ne ashtu, jeni në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe keni bërë postimin në Facebook, keni njoftuar se atje jeni për gjirime. A mundeni me na tregu konkretisht për qëfar gjirime, qëfar filmi po bëhet fjallë? Ne e dim, por për shikuesit. Bëhet fjallë, hajtë kalzoma si për një. Është bëhet fjallë për filmin i cili për herë të parë trajton i lirët. Bëhet fjallë për filmin i lirikum është një bashkë provim mes Kroacisë, Slovenisë, Italisë, Bosnjës dhe Republikës e Kosovës. Është titulli i filmit është i lirikum dhe kjo është projekti parë filmit në të cilin personifikohen i lirët. Në gjarja zhvillohet në vitin 36 para Lindjes së Krishtit dhe do tjetë një rëfim jashtë zakonshëm një gjarje që besoj do të pëlqet prej shikuesve të shumët në komplet Balkanin po edhe në Evropë që këtë film do t'i ketë. E veçanta e këti projekti është pjesmarja e 13 aktorve kosovar, tunis prej roleve kryesore deri te rolet më të vogla dhe kjo është një veçant për mu e jarë zakonshme sepse si aktor dhe producente konsideroj që për mes aktorve dhe për mes talentit të jarë zakonshme potencialit që kemi të këj komunitet ne mund të shfaqim talentin ton, aftësi tona për të bërë film, për të bërë projektet natyrave të tjera. Fatmir, përveç se në Bosnjë, ku do të gjirohet jetër këj film? Në që vend? Filmi do të gjirohet në shumica në Bosnjë, pastaj në Itali dhe në Kroaci pak. Këto do të jenë tri shtetet në për të cilat do të kryen gjirime. Sigurisht, folëm edhe më herët që është një film i cili titullohet Illyricum dhe pa dyshim që është një prodhim kinematografik i parë që trajton pikërisht Illyrët i kanë fokus. Ku me ndoni me arritë në këtë film? Cilë janë synimet e juaja? E para, duhet të theksoj që Kosova dhe unë jemi në bashkë prodhim minor, pra prodhuesi kryesor i këtë filmi, pra produksioni kryesor është produksion njohur nga Zagrebi Kinorama dhe producenti janë njohur Ankica Tilić, pra ata janë si me thonë produesit e deleguar, pra të temi producentja kryesor. Ne përfaqësojmë 1% të vogël në film dhe natyresht që për synimet se ku do të mëri dhe si do të mëri këtë film, natyresht që unë e kam mendimin tim dhe besoj që këtë film do të jetë largë dhe sigurisht për nga mënyra e gjirimit, për nga stili, kostumografia, personajët, personalitetet, profesionet që janë të angazhuara në këtë prodhim, unë kam një shpres të madhe që kjo film dhe të shkoj shumë largë. Po ju zbuloj vetëm një detaj interesant, grimerja e këti filmi ka qenë grimere në Game of Thrones edhe në Gladiator dhe projekti tjera të mbarë. Po, kjo po që është një tregua se sa i sukseshëm do tjetë filmi dhe sa është projekt serios, por gjithësësi neve na intereson të dime dhe për kostumet, besoj që edhe këtu është bërë një investim shumë i madhë dhe i është kushtu shumë rëndësit e madhe. Vërtet, vërtet të madhë, vërtet, vërtet, unë e konsideroj një trampolin për skenën artistike kosovare, si dhe mos për aktor, dhe besoj që këj projekt do të hapë rrugë të reja dhe të shkonim
në disa territore me cilat e rritëm i pasit tash. Ne falenderojmë shumë për këtë inkuadrim dhe tash më ka fillu edhe era atje me gjas me pëngu për shkak të lartësisë mbi detare ku jeni. Edhe njerë falenderi shumë dhe po shpresoj që kur të kthejeni në Kosovë, me ju pasë edhe në studio. Para temperaturat s'ka shansë. Falemderit shumë. Me neve është flat, 21 gradë. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Falemderit falja kretë, me miru pashë. Falemderit shumë. Ishte ky Fatmir Spahiu, i cili, të cilin jeni mësuar të asheni si aktor, por kësaj radhe vjen si producenti një filmi dhe është një ndërmarje shumë e madhe, e cila po besojmë që do të ketë sukses.